Islami në përmjet haditheve, libri i gjasht, diversitetet ndërmjet dërmjet sahabëve, të menduarit ndryshe është piesë e natyres njërzore. Ka shka që të ndryshme për shfaqe në këtyre diversiteteve ndërmjet dërmjet sahabëve. Për shembul, diversitetet që kishin të bëjnë me të kuptuarin e sunetit të të tërguarit të Allahut, vinin si pasoj e dalimeve në qasje dhe vrojtim. Said ibn Jubairi, njëri nga njohësit e së drejtës islame, faki të periudhës së tabinëve, një ditë ia shpreu çështjen Ibn Abbasit duke i thënë: O e bulë Abbas, më habit fakti se si është e mundur që sahabët të kenë qëndrime të ndryshme lidhur me kohën kur e ka veshur ihramin i dërguar i Allahut paqja qof mbi të, duke shkuar në haxh i bën Abasi ju përgjigj. A i që vërtet e di më mirë këtë qështje, i amun. Duke qenë se i dërguar i Allahut, pa që e qofë mbi të e kreu haqin vetëm njëherë, njerëzit rranë në diversitet. I dërguar i Allahut, pa që e qofë mbi të unisë për në haqë. Në namazgjan e dhul hulefes, fali dyre kate namaz. Pasi mbaroj namazin, bëri një jetë, vendosi për haqë dhe tha të lbije. Ata të cilët e dëgjuan këtë prej ti, e memorizuan ashtu si që e kishin dëgjuar. Pas ta i hipi në dheve dhe pas i dheveja uqua, e tha edhe njëherë të lbije. Në këtë mënyrë, edhe disa të tjerë e dëgjuan këtë prej ti. Shkaku i këti diversiteti është se njerëzit Vinin grupe, grupe dhe ata të cilët e dëgjuan të lbijen pasi ungrit dhe veja, than, i dërguari i Allahut pa që qofën bitë, e tha të lbijen pasi ungrit dhe veja, kurse disat të tjerë të cilët dëgjuan të lbijen që i dërguar i Allahut pa që qofën bitë, tha pasi eci pak më tutje me dhe vejë në kodrën bejda, këta than, i dërguari i Allahut pa që qofën bitë, vendosi për haqë në kodrën bejda. Betohem në Allahon se a i, ashtu si që tha të lbije në namazgja, kur veshje i hramin dhe kur unë grit dhe veja, e tha atë edhe kur unë gjitë në kodrën bejda. Sahabët kanë shprejur mendimet të ndryshme, por nuk kanë gënyhe. Me që të gjithë e kanë dëgjuar pejkamberin pa që e qofën bitë, duke thënë të lbijen, nuk kanë dyshuar në atë që kanë thënë. Por ata, siç rrofen edhe Ibn Abasi, kanë qenë dëshmitar të një pjese të ngjarjes. Prandaj të gjithë, duke u dhënë prioritet perceptimeve personale, kanë përcjell pjesët që i kanë parë vetë dhe aq sa i kanë parë. E në këtë mënyrë është faqur diversiteti në qendrimën. Edhe sahabët ishin njerëz dhe se cili prej tyre i kuptonte dhe i percepton të ndryshe një dhe ata ishin të vedishën për këtë. Dhe qanërisht kur ishin në pyetje fjalet e të dërguarit të bekuar, nuk hezitonin që të përmirsonin fjalet e njëri tjetrit. Në në e besimtarve a ishja, duke qenë bashkëshortje e pejkamberit dhe nga që kishte prirje për dituri, shumë hadithë e i kishte të gjuar personalisht nga i dërguar i Allahut, dhe ishte autoritet në çështjen e hadithit. Një ditë, kur e dëgjoi Ibn Omerin duke përcjell një hadith nga i dërguari i Allahut në formën i vdekur i dënohet për shkak të vajtimit të familjes së tij për të. Allahu e falte Bu Abdullahun. Ibn Omeri kurse si nuk gënjeu, por ose haroi ose gaboj dhe e tregoj kështu një jarjen i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, ndeshin në xhenazën e një hebreu të cilin familja e tij po e vajtonte. Atëherë ai u tha atyre: Ju po qani këtu kurse ai në varr për shkak të mëkateve dënohet. Ibn Umeri pas korrigjimit të Aishës se pranoi gabimin dhe heshtje nuk tha gjë. Ibn Umeri në këtë hadith Fjallën e pejgamberit pa që qofë mbi të ju po qani këtu, ku se a i në vartë për shka këtë më kate dhe dënohet, e pati keq interpretuar duke e lidhur në mënyrë shkakore vajtimin për personin me dënimin e ti në varë. Ishte pasoj e perceptimeve të ndryshme në dëgjim. Pas i zejd i bënthabiti, njeri nga shkruesit e shpalljes, dëgjuoj nga Arafi i bën se i dërguar i Allahut, e ka ndaluar dhenjën e arave me qira, pas i bërë lutje që Allahu ta më shiroj i Rafi unë tha, për zotin, unë këta adith e di më mirë se i, edhe rëfeu në e vërtet. Te i dërguar i Allahut erdhen dy vet nga ensarët, të cilët kishin rënë në mos marveshit. Pejgamberi pa që e qofën bitë, i, i digjoj, tha, Nëse situata juaj është tjil, mos i jep një aratuaja me qira. Rafiu u gaboj nga që ka dëgjuar vetëm pjesën mos i jep një aratuaja me qira. Si që mund të ndodhë me gjdo njeri tjetër, edhe a i e pati dëgjuar gabim, pra ndaj dhe që shfaqur një qëndrimi ndryshë. Një shkak tjetër për shfaqen e diversiteteve, ishin interpretimet dhe vlerësimet e ndryshme të sahabëve. Një fjalë të thënë nga i dërguari i Allahut, sahabë të ndryshëm si pas dijes dhe perceptimeve të tyre të ndryshme, mund të kuptonin ndryshet. I dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë, me një herë pas luftës së hendekut, me frymzimin që mori nga Gjebraili, vendosi të sulmon të fisin Beni Kurajva dhe për zëvandës të, të ti la sahabin e verbër, i bën umu me këtumin. Për t'i nëzitur sahabët që të shpejtonin gjatë uftimit u tha, as kushtë më se falë në mazin e i kindis, përveç se në vendbanimin e beni i kurajdhazve. Disa sahabë duke e kuptuar literalisht fjalën e pejgamberit paqja qof mbi të nuk e falën namazin e ikindis derisa arritën te vendbanimi i beni kurajvas kurse disa të tjerë duke menduar se i dërguar i Allahut me këtë urdhër deshi që ata të shpejtonin morën për bazë qëllimin e fjalës ndaj e falën namaz kur më pas i dërguar i Allahut u njoftua për këto dy sjellje të ndryshme nuk e kritikoi asnjërin grup të regon se sa të ndryshme ishin mënyrat e të kuptuarit dhe këndvështrimet e tyre, sepse kjo është pjesë e natyres njërzore. Sahabët, ashtu si që dalonin me styre në këndvështrim, ishin të ndryshme edhe në aspektin e dijes dhe të aftësis kuptuës. Një ditë kur i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të vrejti se në mesgjit vinte e rekeqe, u tha sahabëve, kur të vini në namazin e së prentes pastrohun. Nga kjo fjalet dërguar i fisnik do të nëzirni në konkruzionin se ku shdoj që shkon në namazin e së prentes duhet të pastrohet. I bën abasi, një ndër sahabët njohës të së drejtës islame, duke marë parasysh që limin e kësaj fjale, do të bënte një shpjegim të këtijë. Njerëzit në atë kohë ishin të varfër dhe vishni në roba lesh, Gjamia e pejgamberit ishte edhe e ngusht, edhe qatin kishte të ullit. Nga veshja e robave të leshta, ata djersisnin dhe përpasoj vinte e rekej. Kur kjo eri arriti të dërguarit Allahut, u tha të pranishmëve. A njerës, kur të vi kjo ditë pastronë. Gjithë njeri letë përdor vajnë dhe aromen më të mirë që posedonë. Kështu pra, i bën Abbas i cili do të merrte parasysh rrethanat dhe kushtet kur që thën fjala, do ta kuptonte atë jo si urdhër, por si një këshill për të nxitur njerëzit që të vinin të pastër në xhami. Nga kjo mënyrë të kuptuari, lindi diversiteti në këtë rast. Krahas sahabve si i bën Abbasit të cilët përpiqeshin të nxirrnin konkluzionet nga fjalët e pejgamberit, kishte dhe sahab të cilët mundoheshin të vepronin vetëm si pasasaj që thoshte i dërguar i bekuar. I i cili ishte i dashuruar me pejkamberin, ishte një nga sahabët që kujdeseshin ti për mbushnin pik për pikë ato që thoshte i dërguar i Allahut. A i kishtë dëgjuar fjallën e të dërguarit Allahut. Mos i shisni frutët para se të piqen. Dhe ndiqte këtë fjalë. kurse sahabi Zeid ibn Ben Thabiti, njohës i së drejtës islame, paki, e interpreton të këtë hadith duke vë në duke shkakun e thani sësaj. Njerëzit më pari shisnin frutat para se të pikeshin, por kur vinte koha e pagesës, blersit debatonin me shitsit duke than se frutat ishin të prishurat se kishin rënë për tokë të papjekura, se ishin të sëmura e tje. Kur këto mos marveshje u shtuan, i dërguar i bekuar si këshil për zgjidhje, u tha, me që kështu nuk bëhet, atëhere mos i shisni frutat para se të pikën. Si të shihet, zedi bën thabiti, i cili e dinte se në qkon tekste kishtë të thënë pejkamberi pa që e qofë mbi të atë fjalë, thoshte se hadithin në fjalë nuk ndalon shit e frutëve të papjekura, por përbën një sugjerim në këtë drejtim. Kurse i bën omeri, nga që kujdese që ta zbaton të urdri në hadithit dhe të largohi nga ndalesat, për piqe të bënte atë që thuaj dhe nuk i kushton të shumë rëndësi qëllimit, pse që thënë kjo fjalë dhe nëse ishte apo jo e obligushme. Në kalimin e kohës, kushtet e jetesës në ndryshonin, rëthanët dhe shëqëria ndryshonte. I dashëri i Allahut kishtë vdekur. Ta sahabët duhet i zgjidhin vetë problemet me cilat për baldëshin. Halifët dhe sahabët njohës të së drejtës islame, fakih, të cilët ishin prijes të shëqëris dhe adresuësit e partë të këtyre problemeve, arinin zgjidhet për shtachme me kushtet që ndryshonit. Kështu që Omeri, duke marë parasysh këto kushte, Tokën e fituar me qlirimin e Irakut nuk e ndau me sluftëtarve, si që bande i dërguar i Allahut, por u ala në pronësi i pronarve, për qenë burim për brezët e arshëm, por ata i obligoj me tatim. Kjo sepse rëthanat kishin ndryshuar dhe kjo rrugi ishte më dobishme për njerëzit. Po ashtu edhe fakti se sahabët shumën që duaj të paguonin si sadakatol fitrë, dhe zekat e ndryshonin paralelisht me lirimin e qmimi të prodhimeve, të regon se ata mërnin parasysh rëthana. Në këtë mënyrë, sahabët mërnin qëndrime të ndryshme në rëthana të ndryshme dhe kjo ishte një shkak tjetër për shfaqen e mendimeve të ndryshme. Ishte një dit feste në periudhën e lumëturisë, dhe për shkak të festës në Medin kishin ardhur shumë njerëz të varfër dhe e shëtisnin. Ai i dërguar i zëmërbut, i cili kujdesej dhe i mbronte të varfrit, i urdhëroi sahabët. Nga mishi i kurbanit ndani aq sa ju mjaftoi për 3 ditë. E pjesën tjetër shpërndajeni lëmosh për të varfrit.